senai yra čia dopiam, čia prieš nepapčiušinėjo. Mirfali mirė. Anime kažpija. Valoj mirė. Amonimas pene cigorė sapirdė, per vok, pabuom vien čia. E kina jam, nu kie pima, e palimdė. E ti buvo. E ti turidnė. Ar, hai, hai. Kie baš cito. Hai, bet? Hai, bet? A se shtash janë njësë ljuër, dhe janë njësë hajë njësë qësë... Po, ka dole, tash i marrë dhe temë, faleminderit, shumë. E sa shkova, dhe... Hajde, pe... Hajde, pe këqyru më ljuër shumë. Që të vynë e sa të tërëm. Anë jo, po, hajde. Hajde. O, glot, pajtë, atë këtia. Që me këqyru ljuër me pjeshka, me mandarina? Që vështë janë njësë ljuër, shtash të shënë klinë. Përdoj se çaj anisi. Shaj klimën në nëse tash. Pak një mo çe shpirti. E, më kanë rrupë i shqipni. Po ti, po që jenë një shok. E kum pi pak, po. Ja. Ka dal. Se? Nuk pe pim veç do si do. Pja ja po më një motiv kësoj pune. Qfarë motive? A ti shpe pim? Sa herë t'hen një gull, na e qojmë ka një dozë, lak! Ok, hajte, li vesh pelojmë shtë përpora. Li pak ma qështu që nëse hen gruja vesh ka... A ben... E kom shtin shishe tujit më duk ma... Vlaka, vlaka, qiri, vlaka, jam dy, me cële goli... Më shu se e shu... Ja. O, jep në gol. Ja, tani përcjellim me shantë. E atë fim bërë vishka pak, se pa... Jo, me zban, nuk pa! Ta... Zerë, zerë, ukri! Kvala be foci, ki do ideja palidhje! O që me bërë? Basi gollë të dha asë një ose pinëm! E që me bërë? Aj, që me bërë? A dy shkape, që e zburë në i basket bërë, që pa tja... Qinë, një...